prej ditës premte është institucionalizuar kërkesa e më shumë se 1/4 e antarëve të Kuvendit të Shqipërisë, mos gaboj rreth 50 deputetë të Kuvendit të Shqipërisë, të cilët kanë depozituar kërkesën drejtuar kryetarit të Kuvendit për fillimin e procedurës së shkarkimit të presidentit të Republikës lidhur me vlerësimin e deputetëve kërkues se presidenti i Republikës përpara dhe gjatë fushatës zgjedhore ka kryer veprime që bien kundërshtim me kushtetutën e vendit dhe duke u nisur edhe nga një rezolutë më parshme e Kuvendit të Shqipërisë që i kërkon presidentit të Republikës të rikthehet në binarët e përcaktuar nga kushtetuta lidhur me ushtrimin e detyrës nga ana e tij, gjë që nuk ka ndodhur. Presidenti i Republikës edhe pas saj rezolute të vitit 2019 ka vazhduar në mënyrë të vazhdueshme të kryej veprime që bien në kundërshtim me frymën e ligjit dhe të kushtetutës. Dhe në këtë këndvështrim, Kuvendi i Shqipërisë do të shprehet me vendim në ditën vijim lidhur me këtë kërkesë. Kërkesa në aspektin formal plotson të gjitha kushtet e nevojshme për të shqyrtuar nga Kuvendi. Siç përcakton rregulloria e Kuvendit, kjo kërkesë nga ana e kryetarit të Kuvendit do t'i kaloj për shqyrtim komisionit ligje, i cili brenda një afati të caktuar nga rregulloria duhet të shprehet nëse kërkesa i plotson kriteret ligjore dhe formale, dhe më pas do duhet të ngrihet dhe komisioni hetimor parlamentar, i cili të hetoj nëse ekzistojnë ose jo dyshimet e hedhura nga firmëtarët për këtë proces shkarkimi.